Përshëndetje të dashur nxënës. Kam kënaqësinë që së bashku do të mësojmë lëndën arti muzikor për klasën e 7. Me mua mësimdhënësen e muzikës Natyra Ulaj. Sot e kemi një mësim mjaft interesante, do të këndojmë dhe do të mësojmë së bashku këngën Delja Rude, kjo këngë e cila gjendet në librat e juaja në faqen 20 dhe 21. Le të këndojmë së bashku. Po besoj nxënës të dashur që kënga ju ka pëlqyer dhe jeni munduar që ta kuptoni në tërësi. Tani do të mundohem ta përpunojmë ritmin, analizojmë fillimisht masën muzikore e cila i takon kësaj këngës, e kemi masën 2 thyë për 4 dhe e dim se brenda një taktit duhet të jenë 2 njësi të numrimit. Ligjërojmë ritmikisht ritmin e përpunojmë ritmin, dhe ju lutëm që ta përcjellni në librat e juaja. Sol, la, si, la, la. Si, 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 la, sol. Sol, la, si, la, la. Si, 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 la, sol. La, la, si, la, sol, fa, sol. Sol, la, fa, mi. Sol, la, fa, mi, la. La, la, si, la, sol, fa, sol, sol, la, fa, mi, sol, la, fa, mi, mi. Po besoj që ritmikisht e keni kuptuar këngën, në tërsi gjindën notat tetëshe, mandet e këtakti i par e keni notën e tretë, ajo është notat tetëshe me pik, e cila vazhdan me notën 16, dhe të këtakti i dytë e keni notën gjysmë, e cila zgjat 2 levizje. Kryesisht, janë vetëm këto figura ritmike dhe e gjithë kënga bazohet në këto figura ritmike. Tani, le të mundohemi ta përpunojmë melodinë me sol mizem dhe të këndojmë së bashku vetëm notat muzikore. Sol, la, si, la, la. Si, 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 la, sol, sol, la, si, la, la. Si, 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 la, sol, la, la, si, la, sol, fa, sol, sol, la, fa, mi, sol, la, fa, mi, la. La, la, si, la, sol, fa, sol, sol, la, fa, mi, sol, la, fa, mi, mi. Mos harroni nxënës të dashur që i kemi shenjat e përsëritjes, andaj duhet ta përsërisim edhe rishtën e parë dhe të dytin dy herë, edhe pjesën e refrenit. Tani nxënës të dashur e përpunojmë tekstin ritmikisht, andaj ju lutëm ta shiqoni mirë tekstin.
Si moj di e le Delja Rude, ti moj di e le Delja Rude, asma pad një qenq të butë, vero vera man. Asma pad një qenq të butë, vero vera man. Nëse e analizojmë tonalitetin e këngës, do ta shohim që tonaliteti kësaj këngë i takon shkallës E moll natyrore. Tani nxënës të dashur, mund ta shohim fillimisht shkallën G dur. Shkalla G dur fillon prej notës G dhe mbaron prej me notën G. Por e dim që paralela e shkallës G dur vjen prej gradës së 6. Saktësisht notës E ose notës mi, andaj nga kjo e vërejmë që shkalla E moll natyrore fillon me notën mi dhe përfundon me notën mi. Ajo e ka një diezis, në këtë rast parashenja diezis quhet fis, sepse nota fa është ngritur për gjysëm toni dhe ka kaluar në fis. Le të shohim interpretimin e shkallës E moll natyrore. Po besoj nxënës të dashur që e keni vërejtur që nota fa tani nuk gjendet në tasin e bardhë, po kalon në tasin e zi sepse ngritet për gjysmë toni dhe kalon në fis. Duke ditur që kjo këngë bën pjesë tek muzika popullore apo tek zhanri i muzikës popullore, dim që zhanri ose muzika popullore me sheku i krijuar nga populli dhe ajo këndohet dhe ruhet brez pas breze. Tani në ekranet të juaja paraqitet një figurë shumë e njohur, një artiste shumë e mirë e muzikës shqiptare. Po besoj që ju vetëm e keni qelluar se cila artiste është, kemi fjalën për këngëtaren dhe artistën e minjohur shqiptare Nexhmie Pagarusha, të cilën ndryshe mund ta quajmë edhe si mbretëresh e muzikës shqiptare. Le të njoftohemi pak a shumë me historikun e këngëtares Nexhmie Pagarusha. Ajo u lind në Pagarush në vitin 1933 dhe shquhet ndër këngëtarët më të dashura dhe më të njohura të muzikës popullore. Madje, atë kanë vlerësuar edhe si Bilbili i Kosovës dhe me këngën Baresha, që po shpresoj të gjithë e dim këtë këngë, ajo arriti kulminacionin e saj artistik në muzikën popullore. Ndër këngët e saj më të njohura janë Kur më dal në derë, Si dukati vogël je, Zambaku i prizrenit, Që ngrit lulja në mëngjes dhe Ani mori nuse. Aktivitet muzikor. Nxënës të dashur, ju në shtëpitë juaja do të provoni ta përvetësoni këngën e mësuar dhe të shoqëroni atë me ndonjë instrument popullor, melodik ose ritmik. Në linkun e paraqitur në ekranet e juaja, ju mund ta dëgjoni këngën dhe ta shoqëroni atë me ndonjë instrument qoftë ritmik ose melodik. Ju faleminderit nxënës, ju lumt.